Ta një doja që të bëja bashkë me ju një matematikë shumë thjeshtë. Në këshidin bashkjak janë gjisej 16 mm. pjestarë. Jo, 21. 21. 21. Nëntë janë antarë Parti Socialiste, 7 tjerë nga Parti Opozitare. Jo të paqën, gjitha, jo paqën, të gjitha, janë nëntë antarë të Parti Socialiste. Kemi një antarë të një partije minoritare, si që është partija Mega, Mega. është një, një antarë tjetëri Parti Social-Demokrate që edhe pse jo është shkruar, dins, por pra. është dje tashme që votat anojnë në anën e majtë Parti Socialiste, këshu që mund të fusim dhe këtë në pjesën e aleatëve të pësës, kemi një uh, vot tjetër, ose një këshiltar tjetër që është një partijet vogël, që rastis tjetë dhe bashkëshorti i zonjës Bala që është, uh, është uh, zgjelur sot kretarë <laughs> bashkisë që nuk votoj so për shkak të konfliktit të interesit. Uh, dhe kjo, po themi, përbën atë konglomeratin e 13 votave që ka majoranca socialiste në këshilin bashkjak të Himarës. Sot ma ka marrë 15. Ka marrë 15. Ka marrë 15. Ka marrë 15. Ka dhe kanë qënë kundur? Ja, ta, ta bëjmë e matematikën ka marë 15 vota për shkak se nga këto 13 vota që Majoransa Socialiste i ka të sajat, i ka ikur kur një, po themi është bashkëshort i zonjës Bala, që për shkak konfliktit i interesit nuk votoj, ama kanë votuar tre opozitarë në thonjë, za një përfajsu e si Partisë Demokratike Zyrtare, një përfajsu e si Partisë Demokratike Dëri Themelimi, dhe, dhe një riris. Partisë Liris. Pra janë tre opozitarë që kanë bashkuar votat e tyre dhe kanë dhenë në okej okay, në informë njërë nëse mund të athem kështu që zonja Bala të bët kretare e bashkise i mares. Qa e dodi me këta tre këshiltarë, cilët votuan zonjë Bala? ajo që nuk ndodhë në, në tiranë, në politikën ndoshtë që bëhet edhe më shumë lufta, ë, është me letë në ndoshta bashkisi Himara, apo edhe e, në pushtetet të tjera lokale për të gjendur gjuha e përbashkët, apo edhe njojët e ndryshme nuk do, nuk do e, e përjashtoj apo dyshim, duke marrë parasysh që Himara është një vëndi vogël, ku të gjithë njëhen me të gjithë, ndoshta shta familjare, ose pra, jo... Një rrës, në, në, një bashki, në, bashkit, në bashkit vogla, si që është Himara, konjunkturat janë shumë të imta. Nuk, nuk do ishte që mm. di që brënda një, një familje, një vlat ishte një, me, të me parti socialiste partisa, dhe një vlat tjetër me parti demokratike. Janë përfajsues të rritë e me dimit, partis të po, liris. Kur shkohet në, në nivele ka që të ullë të apothemi në në refina. Nuk pyetet partia? Pyetet sigurisht partia, pyetet sigurisht partia, por në këto raste prevalon diku ndo, ndoshta edhe njohjet personale, edhe po themi këto lidhjet ekstra partijake dhe ekstra politike. Pasi në fund fundit, uh, atyre mund të kërkohet nga tirana, nga partija politike që të marrë në këtë vendim, por nëse këtë vendim shkon në kundërshti me ato lidhe dhe ngushta që a mund të kjetë aty një marrë, sigurisht që do të uh, prevaloj dhe do të shkoj drejtë zgjede se kësaj të dy, sepse fundja fundit, uh, a një këshiltar uh, bashkjak e ka më shumë të lidhur uh, jetën e ti me, me, për, me këto lidhjet që ka, po themi, me misin e vetë atje, se sa me një urdër partijak, që në fund ditës i prodhon një rogë, po thujse që sharak e 120 apo 130.000 lekt vjetra. Kështu që për këta është syje, edhe urdrat politik, është ndryshë kur partia politike merë një vendim në grupim në parlamentar në, në, në Tiran, dhe të, edhe pse ka, ka pasur raste që edhe grupet parlamentare kan, ka pasur rridhe votash, por këtu jemi më të prirur që jam më politikan dhe zbatojnë vendimin politik të partisë, ndërsa kur zbret në rethe, ne, ne kemi parë ndoshta edhe për këshila bashkjake të bashkive akoma dhe më të mdha, ku përfajsues dhe këshiltar të opozitës, kur vjen fjala për dhonjet të ndimës ekonomike, apo për çështje të ndryshme lokale, kryesisht lokale, bashkojnë votat me majorancën. Kështu që kam kanë përshtypjen se nuk do të duhet par ka shumë politikisht këto tre këto tre, Njërë, të tre vota. Për dy arsye. Për dy arsye, se tre votat e opozitës nuk do të, kishin pjesë, nuk do të bënte ndonjë ndryshim, blejnë hala do t'ishtë ishte një lloj kushtruese detyrës së kryetarit të bashkisë. Për për këtë arsye e thash. Plus kemi edhe katër anëtarë të tjerë që kanë, domoshta, edhe ri themelimi dhe Partia Demokratike Zyrtare dhe Partia e Lirisë përfajsojës i që kanë këshën dhe bashkjak, prevalojnë interesat e qytetit, duke marë parësysh gjithë një vjeqarin që ka përshkruar dhe rëthuar gjithë bashkjine e qytetarët atje, kam për shtypjen se nuk do të kishin zgjedhje tjetër. Nuk do të fiton dhe himarën që zë vazhdojnë dhe. Dikëshka tjetër asë rritë e melimi, asë partia demokratike dhe asë partia lirisë nëse do të kishin zgjedhur të votonin kunder ose mos mërnin pjesë. Mirë, dikëshka që me sa duke të priste edhe nga banorët e himarës, nuk ka pasur le themi protesta apo le themi reagim për përveç për ase mini proteste nëse mund të cilësojmë ose atyri reagimi. Po, në momentin kërisht e ghimi... zomit tavo edhe kolegët që kemi, që kanë qenë gjaditë sot me në Himar, nuk në është raportuar, po përthemi po uh, grumbullime apo për mbledhje masive të qytetarve në qëndër të Himar, e sa po në lokacionet dërshme. Ka në fakt, për dy, do e një mendim, uh, këto vota të rrithë e limit, partijës demokratike, zyrtare, të partijës liris, uh, pro në nënkuretarës, partijës socialiste, në fakt, zonjës Bjerina Balja, mund të kënd idhje me këtë marveshin e fundit, të opozitarve dhe majorancës? Mund tjetë vazhdimi marveshjes e tiranës, shtrirë edhe në pushtetin lokal dhe rasti parisht të himara. Nuk përja shtojt asin gjëmë politik, kur mos të uaj kur? Mm, Kërësë unë un, un kam mendim në dryshe, nuk mendoj që është një reflektimi marveshjes, nëse mund të atësirë, kështu i asaj pakti që kanë arritur e, e majta dhe djatha në parlament dhe të shtrihet dhe të shkojt deri në himar, pasi nëse do t'ishte kjo edhe ata katër këshiltarë. Ma shumë nëndësishme, kove të... të fundit. Absolutisht që është nëndësishme. Po, fillimi ishtë kjo marveshje do të shtrihet e këshilë bashkja ki Tiranës, mm. Dursit, Vlorës, pas të himarës. Të pak të në politikisht, kjo është, është logjika. Dhe shtuar kësaj kemi katër antarë të këshilë bashkja. Përfajsues të koalicionit bashkë fitojmë dhe po themi mbështetës të rithemelimit të cilët të kam bojkotuar seancën e sot me të këshidhë bashkjak. Kështu që nuk besoj se kanë ndojnë lidhje vota këtyre tre opozitarve me marveshen, pasi qa do thonim mirë përfajsuesi i partisi liris dhe i rithemelimit zbatuan marveshe, të mm -hmm. akord, po e besojmë këtë. Po këj përfajsuesi i partisi demokratike zyrtare, kësë zbatoj? Qartë.